Thunder Roar qytetar, Thunder Roar përfaqësues të medjave. Sot jemi në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale. Kemi mundësinë që të zgjedhim pushtetin ton lokal, ata të cilët do të duhet të na shërbejnë në 4 vitet e ardhshme. Uroj që të kemi një mundësi për zgjedhje të lira, fair dhe demokratike, edhe pse ka pasur tentime për deformim të procesit zgjedhor. Ne si Lëvizje Besa do të angazhohemi deri në fund që qytetarët të kenë mundësinë që të përzjedhin ata të cilët më së miri do të që shërbejnë tyre dhe jo dikuj tjetër. Prandaj, urojmë që kjo ditë të jetë një ditë gëzimi për gjithë tetovarët, për gjithë qytetarët e Maqedonisë, që nga nesër të nisë një jetë e re, nga nesër të nisë realizimi i projekteve në të mirë të gjithë qytetarët. Mbram para zyrave të Lëvizjes Besa, njerës të cilët janë prezentuar si punonjës policisë, ua kanë marrë letërat e njoftimit aktivistëve tanë, rasti është paraqitur në polici, që pastaj të vidi ku shkoj në shtëpi që akthere letërat e njoftimit dhe që ka pasur edhe tentime nga punonjës të policisë që t'i kërsnojnë ata persona që të ndrojnë deklaratën. Ne sot do të kërkojmë edhe zyrtarisht nga organet e rendit që të deklarohen rreth këtij rasti.